nuk dënohet një zemër nga gjyqi i lartë. Kjo poezi ishte ndjesia e parë prej kur u ngjis dëshira e tij për të shkruar në moshën 6 vjeçare. Ishte vetëm 16 muajsh kur ia marr, fillon të lexojë librin e tij të parë, Rosaku i shëmtuar. Sot ajo që duket se të rumben vëmendjen kur i lexon, janë vetë poezitë e tij. Ulëri maltike, po sikur të bëja atë që do të bëje. Dihet do ngrija kupën e qellit, ti e lodhura ime. Do ta ngrija kupën e qellit për hir të mërzis, asgjë nuk mbijetonte në vendin tonë. Ishte vetëm 3 vjeç kur në vitin 2010 u diagnostifikua me probleme të spektrit autik, por dëshira e tij e madhe për të shprehur ndjesitë dhe emocionet ishin hapat e parë që filluan të formsonin talentin e Jamar Bërhoxhajt. Djaloshit 11 vjeçar me aftësi ndryshe nga bashkëmoshatarët, që do fort leximin dhe librat. Ajo që më frymëzon është që shkruaj se bëj ca projekte, disa proza, disa poezi, disa dizajne. Me mesazhe të forta për jetën nënën hapësirën, mendimet dhe emocionet që i vinin në formë stereotipesh, Jamar Bër ka mundur t'i shkruaj duke ngjizur kështu librin e tij të parë me 101 poezi, titulluar Over Namon, Lulkuqja. Librin më parë që kam sjell është Over Namon. Ky libër ka 101 poezi gjithsej. Në këtë libër mund të lexosh çfarë të duash. Sa i përket letërsisë, Jamar Bër na rrëfen se ndër autorët e preferuar janë Ismail Kadere, Martin Cama, Ali Podrimia e të tjerë, por ëndrat dhe pasionet e tij nuk ndalen pasi projektet e radhës të talentit 11 vjeçar janë dy libra të rinj. Voj librin e dytë, Djaloshin Autik, e kam përfunduar rreth gjithsej dhe kam kaluar në Word që të botoj librin e tretë, Violare. Ai përmban shumë poezi. Ai është një libër më i fuqishëm se librat e tjerë poetik. Nëse si janë librat poetik si Martin Camaj, Ismail Kadare, Dritur Ragolli, Ali Podrimia, Jacques Prévert e shumë të tjerë. I angazhuar me spote dhe dokumentare mbi ndërgjegjësimin e autizmit në trevat shqiptare, Jamar Bër ka dhe një mesazh të rëndësishëm për bashkëmoshatarët e tij. Që të lexoni sa më shumë, duhet të dini më shumë gjëra, që të jeni më të ekuilibruar, më të fortë, më të fuqishëm si të gjithë. Njerëzit që janë dhe që bëjnë shumë sport dhe që dim shumë gjëra.